pa dyshim edhe për grupin parlamentar, për porosit që do të ketë sa i takon qasjes që deputetët do duhet të kenë në parlament, në komisionet parlamentare, duke pasur parasysh edhe pjesën tjetër dhe vitet të cilat kanë në pushtet dhe presioni i lartë që është pa dyshim. Nga ana tjetër, në fund shtatorit do të kemi edhe zgjedhjet në bashkinë e Kuksit, që duket se socialistët e kanë të qartë me figurën me cilën do të shkojnë përpara kuksianëve. Nuk mund të ketë ndryshime mendon në kryesi, sepse Kuksi e ka zgjedhur, po pritet fjalën e fundit ta thot kryesia në Tiranë. Fjalën e fundit pritet ta ketë kryesia. Nga kontaktet dhe informacionet që un kam, do të jetë prefekti i cili vetëm pak javë më parë është besuar, mos gaboj, në muaj korrik, detyra e prefektit qarkut Kuksit, Albert Halilaj, kjo gjë është konfirmuar edhe nga drejtuesi politik i qarkut Kuksit Pandeli Majko, i cili ka bërë me dije përmes rrjeteve sociale se Asambleja e Partisë Socialiste në Kukës e ka miratuar këtë kandidaturë, por siç e do tradita apo rregulloria, do duhet të mblidhet edhe kryesia e Partisë Socialiste. Kujtoi se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur si afat fundit, duke respektuar padyshim edhe kodin zgjedhor, datën 8 shtator, në mënyrë që të dorëzohen kandidaturat, ndoshta deri në datën 8 shtator do të kemi një mbledhje të kryesisë për të finalizuar edhe pikërisht kandidaturën e zotit Halila i dhe më pas për të bërë fushatën ato javë që mbeten deri në datën 24, por mund të kemi ndoshta në mbledhjen e kryesisë, ndjes mbledhjen e Asamblesë Partisë Socialiste edhe disa ndryshime në tek drejtuesit politik në qarqe. Aktualisht nuk kemi një drejtues politik në dijenin time në Durrës për shembull, një qark shumë i rëndësishëm, por mund kemi edhe lëvizje të tjera sa i takon strukturave të Partisë Socialiste, referuar gjithmonë drejtuesve politik në qarqe. E kuptoj. Gjithë këto ndryshime, po, jo vetëm këto, por vazhdimisht është artikuluar edhe për mundësinë e zgjedhjeve të parakoshme. Madje edhe socialistët vetë kanë përmendur këtë, nëse nuk dihet nëse ka qenë një presion nga ana e kryeministrit apo një kërcënim ndaj tyre, apo mund të ketë diçka reale. Ndoshta përpara se zoti Rama të shprehë publikisht sa i takon pikërisht zgjedhjeve të parakoshme, mund ta aludonim dhe ne kur kemi patur mundësi të zhvillojmë intervista me analistë, ata e kanë hedhur si tezë në opinionin publik edhe atë mediatik, duke thënë se mund jemi përpara zgjedhjeve të parakoshme në ndjes në pranverën e vitit të ardhshëm, por kryeministri Rama në konferencat që zhvilloi javën e kaluar e ka konsideruar një thashethem të verës, një thashethem që duhet për kohën kur jeni në plazh, e konsideroi ai, kështu që e hodhi poshtë në këtë mënyrë, por pasaj do të jetë koha ajo e cila do e tregoj nëse do të jemi përpara këtij fakti apo jo. Në një nga bashkitë që u zhvilluan zgjedhjet, zhvilluan fakt zgjedhjet në Rrogozhin, Partia Socialiste e fitoi. Do të shohim se cila do të jetë qasja në Kukës, një bashki e cila ndodhet në veri të vendit, cila do të jetë qëndrimi në fakt i qytetarëve atje në raport me ish-krye bashkiakun apo edhe me strukturat tanimë, dhe më pas do të mbetet për të parë nëse do të jemi përpara kushteve të zgjedhjeve të parakoshme në pranverën e vitit të ardhshëm, siç është folur në media, por gjithmonë i qëndroi deklarata se zoti Rama e konsideroi atë një thashethem.